këtë prirje të autorive shqiptar përse përket arsimimit të tyre do ta analizoj me sociologen Entela Binjaku. Zonja Binjaku, mi mbroma. Mbroma, shumë faleminderit për pesën. Për 2020 janë diplomuar 5.5% më pak nxënës dhe studentë si një vit më parë. Si do ta shpjegonit ju këtë rënë të diplomuarve? Kjo rënje natyrisht nuk na lumturon as pak, por kundrazi do duhet të na shqetësoj. Kur mendojmë se si shoqëria shqiptare ka aspiruar kaq shumë për arsimin gjatë rrjedhës së saj historisë, dhe kur mendojmë që zhvillimi ngritjen e saj kulturore përgjithsisht ia beson arsimit dhe ia beson institucioneve arsimore. Fakti që kemi më pak të rinj të diplomuar në të gjitha nivelet, qofshin ato të bazë, arsimit bazë, qoftë ato të mesëm, qoftë ato të lartë, mendoj që do të duhet të na shqetësojë realisht se çfarë ndodh me këto vajza, me këto djem që i drejtohen ciklit diplomues gjithmonë e më pak. Lindin më pak fëmijë, lindin emigrojnë më shumë të rinj që braktisin shkollën apo familje që nuk kanë mundësinë të arsimojnë dhe i kanë në shtëpi në kushtet analfabetizmit ose në kushtet e braktisjes së institucioneve edukuese. Por ndërkaq, pse ka më shumë femra të diplomuara se sa meshkujt? Ka një shpjegim për këtë? Po, pa tjetër, si pas mendimit tim, djemë shqiptarë mendojnë tani më, jo të kaq të arsimohen se sa të emigrojnë. Ne punojmë me studentë dhe që në fillesat e ciklit universitar, mendimi tyre i parë është si të gjejnë një mundësi të largohen. Ndërsa vajzat janë ato që emigrojnë më pak, janë ato që e shikojnë ndryshimin e cilësisë së jetës të lidhur ngushtë me arsimin dhe në fund të fundit edhe për hir të natyrës së familjeve shqiptare e traditës tonë, mashkulli është ai që sjell para në shtëpi apo çon përpara ekonominë familjare dhe kjo përgjegjësi të themi bie më shumë mbi shpinën dhe shpatullat e gjinisë mashkullore, e cila e nuk e shikon këtë sigurim të ardhurave ngushtësisht të lidhur me arsimin, ose e shikon me një arsimim më të shkurtër në kohë. Përsa duket nuk ka një ndryshim, vajzat vazhdojnë të preferojnë më shumë lëndë teorike, le të themi ishte arsimi, shkencat sociale, gazetaria, informacionin, ndërsa meshkujt janë më shumë të prirur drejt shkencave eksakte. E vërtet, shkencat eksakte, teknologjia e informacionit, inxhinieria e ndërtimit, këto janë fushat preferenciale të gjinisë mashkullore. Ndërsa vajzat edhe për në këto 30 vitet fundit kemi parë që trendi vijon të mbes po ai, shkencat shoqërore janë më të parapëlqyera nga gjinia femërore. Them të drejtën, unë nuk jam edhe shumë e kënaqur me këtë fakt, pavarësisht se gjithmonë aspiroj si kundër një pjesë madhe studiuesve të kësaj shoqërie që sa më mirë të diplomohet një grua, aq më mirë kulturalisht zhvillohet shoqëria jonë, por si do që tjetë shkencat ku ka më shumë vajza, zakonisht janë të predispozuara të mos avancojnë po aq shumë sa shkencat që dominohen dhe preferohen nga gjinia tjetër. Sonja Binjaku, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit ju.